Gjithçka që do t'ju tregoj sot nga fjala e Perëndis është plotësisht e kundërta e gjithçkaje që mësohet në shkollat laike dhe në median laike. Mbase po thoni çfarë është e re këtu, apo do ta kuptoni pas pak. Sot, në veçantë të rinj tan, i shohin të mahnitur njerëzit e famshëm. I trajtojnë ata si perëndi dhe perëndesha dhe i quajnë ata idhuj. Media laike përqafon imoralitetin e tyre të hapur, arrogancën dhe narcisizmin. Ky është mësimi që duhet t'i mësojmë brezit tjetër duke e dhënë si shembull për ta. Ne duhet të theksojmë që të famshmit janë këtu sot, por nesër nuk janë më. Por ata që shpalosin një vetëvlerësim të vërtetë, të perëndishëm, të shëndetshëm, të mirë dhe biblik do të jetojnë përgjithmonë. Ky është ndryshimi. Më shumë se 2000 vite më parë, një adoleshente në Nazaret, që është një qytet me një reputacion të keq, më i keqi në gjithë Izraelin, ajo shpalosi një vetëvlerësim të ekuilibruar, të vërtetë dhe të shëndetshëm, dhe ne flasim për të sot. Kujtimi i saj vazhdon akoma edhe sot. Dikush ka thënë se askush nuk mund t'ju bëjë të ndiheni inferior pa miratimin tuaj në heshtje. Ajo ishte shumë larg të ndjerit inferiore. Kjo adoleshente e re kishte të gjithë botën kundër vetes. Por për shkak të vetëvlerësimit të saj, vërtet të shëndetshëm, ajo doli kundër të gjithë botës. Kur ju filloni ti kuptoni fjalët e himnit që është edhe në gjuhën latine, kur ju filloni të kuptoni rrethanat që mbështjellin këtë lutje adhurimi nga e Virgjëra Mari, kur ju filloni të kuptoni mos përputhjen e dukshme midis rrethanave vdekjeprurse me të cilat ajo po përballej dhe guximin që ajo po tregonte, ju do të filloni të zhvilloni një vetëvlerësim vërtet me përulësi dhe biblik. Prandaj ajo tha, tani e tutje, të gjithë brezat do të më shpallin të lume. Dhe ja ku jemi, më shumë se 2000 vjet pas ati fakti, ajo pati të drejtë. Pas pak do t'ju kërkoj të ngriheni, pasi të gjeni këtë këngë të mrekullueshme dhe madhështore adhurimi. Luka 1:46 deri në 55, a mund të ngriheni në këmbë? Dhe Maria tha, shpirti ime madhëron Zotin dhe fryma ime nga zëllen në Perëndin shpëtimtarin tim. Filoni. Atë unë publikisht e rëfej falimentimin tim dhe pa aftësin time për të kuptuar aq më tepër për të shpjeguar këto fjalë madhështore nga shkrimi yt. Por unë e vendos shpresën time të premtimi që një zemër e thyer dhe e penduar nuk përçmohet nga ti. Fol nëpërmjet meje, që njerëzit e tu të dëgjojnë vetëm Jezusin. Në emrin e ti lutem. Amen. Mund të uleni, ju lutem. E Virgjëra Mari është një shembull i bukur i një vajze adoleshente, një bukuri në rinin e saj. Një bukuri e brëndshme, e përkushtimit frymëror, për karakterin, personalitetin dhe forcën e saj.
Tani, unë dua t'ju them, mbase shumë nga ju nuk e din këtë, por unë kujdesem për adoleshentët në këtë kishë. Dhe dua t'ju them se falenderoj Zotin për shumë prej tyre, sepse unë e di që shumë prej tyre janë të përkushtuar për të jetuar për Krishtin në këto kohë të errëta. Shumë janë shpesh të guximshëm dhe të patrembur dhe ngrihen kundër bullizmit ndaj bashkëmoshatarëve dhe ndaj punonjësve që kundërshtojnë krishterimin. Ata mund të dalin kundër të gjithë kulturës që kërkon të thyej besimin e tyre dhe vlerat. Dhe sot unë dua të jem një inkurajim, dua të jem një inkurajim për adoleshente, dua të jem një inkurajim për prindrit edhe për gjyshrit. Duke parë këtë adoleshente të re, Marin, duke parë besimin e saj të fjala e Perëndis, duke parë pasionin e saj për përmbushjen e premtimeve të Zotit, marrëdhënia e thellë dhe e gjallë e Marisë me Perëndin, është vërtet një shembull për të gjithë ne të rinj dhe të vjetër që mund të kemi. Për shkak të atij përkushtimi, kur ajo u përball me një krizë, po flas për krizën e fortë që askush prej nesh nuk mund ta kuptojë ndonjëherë. Ajo e përballi atë me siguri, ajo e përballi atë me besim. Dhe ishte një krizë e fortë, nuk bëhet fjalë thjesht për një ditë të keqe. Nuk ishte lidhje me rrobat që bashkëmoshatarët tuaj nuk aprovojnë. E virgjëra Mari jetonte në varfëri, në një kohë kur vetëm fjalët e të pasurve dhe të fuqishmëve kishin rëndësi. Ajo ishte e pamartuar dhe shtazën në një shoqëri ku ligji thoshte se ajo duhej vrarë me gur. E reja Mari ishte e pastër dhe kur nuk ishte qenë me një burr, në një shoqëri ku akuzuesit e rrem ishin të pamëshirshëm. Dhe prap, ajo i besoi plotësisht fjales së Perëndis në shkrime dhe fjales që ju dha asaj nga një ëngjël. Ajo ishte plotësisht e përkushtuar ndaj lavdisë së Perëndis, pavarësisht çmimit, pavarësisht kostos, edhe vetë jetës së saj. Ja, cili është fakti që nuk do ta dëgjoni në shkollat laike ose median laike, nuk do ta dëgjoni këtë. Duhet një vetëvlerësim vërtet i shëndetshëm dhe biblik për të qeni i përullur. Dëgjoni, njerëz me vetëvlerësim të thyer kanë një ndjesi inferioriteti, është e vërtet. Ata nuk mund të jenë të përullur, nda i shtiren si kur janë. Ata duan që të tjere të din sa të zgjuar janë ata, sa të bukur janë, sa të plotësuar janë, sa kompetent janë. Ata e lejojnë arrogancën të kompensoj ndjesinë e tyre të inferioritetit dhe mungesën e tyre të vetësigurisë. Sepse vetëm ata që janë të sigurt në atë që janë dhe se kujt i përkasin mund të jenë vërtet të përulur. A mund të kemi një amen? Kjo virgjëreshë e re e kuptoj që Zoti e nderon përulësin dhe e përçmon krenarin. Por përpara se të kaloj te lutja e adhurimit, lutja që shumë njerëz po bëjnë dhe do të vazhdojnë të bëjnë në një kohë kur të gjithë thonë këtë, përfshirë predikuesit në katedra, thonë që të gjitha fetë të drejtojnë në të njëjtin vend, të gjithë themeluesit fetar janë të barabartë, të gjitha fetë janë të njëjta në vlerë dhe gjithë këto gjëra. Pyetja është, pse duhej që Jezusi të lindte ose duhej të lindi nga një e virgjër? Sepse biri i Perëndis nuk mund, a mund ta thoni me mua? Kurse si të linte përmes një procesi natyror biologjik. Më dëgjoni, nëse Jezusi do të ishte ngjitur nga një baba toksor, ai s'do të mund të na shpëtonte nga mëkatet. Pse? Sepse ai do të kishte qenë një mëkatar si ne. Por më dëgjoni, vetëm ai që është lindur pa mëkat dhe ka jetuar pa mëkat mund të paguajë çmimin e mëkatit ton. Mos u mbizni këtë që do t'ju them, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Miqtë e mi, një mrekulli do të ndodhë sa herë që një person vjen te Jezus Krishti dhe thotë, Zot, unë jam një mëkatar dhe po shkoj drejt ferrit, por të falenderoj që vdiqën në kryq për të paguar çmimin e mëkateve të mia. Unë të pranoj si shpëtimtarin dhe Zotin tim. Sa herë që kjo ndodhë, është një mrekulli.
sepse në atë mrekulli ne kemi gjithë vetëvlerësimin e duhur që na nevojitet për të jetuar në këtë botë të errët. Ne kemi gjithë vetëvlerësimin e duhur që na nevojitet për të përballur me paragjykimin kundër krishterimit në kulturën tonë. Qoftë në universitetin tonë, qoftë në tregun e lagjes, ose vendin e punës, ose qeveri, ose kudo qoftë. Dhe ai është i gjithë vetëvlerësimi që ju duhet. Kjo lutje më kujton që ne kemi favorin e Perëndis nëse jeni besimtar në Zotin Jezus Krisht, nëse po ecni me Zotin ditë pas dite, keni favorin e Perëndis. Kjo lutje adhurimi është vërtet shembulli një lutjeje për të gjithë besimtarët e krishterë. Besimtarë që e din se janë besimtarë sepse kanë marrë favor nga kush? Tre gjëra duhet të ndaj më shpejt me ju. E para dhe më kryesoria, ju e vini re, që prioriteti më i lartë është lartësimi dhe përlëvdimi i Zotit. Dhe e kuptoni në vargjet 46 dhe 47 në nënvizojni ato në Bibël. Së dyti, si Maria, edhe ne duhet të adhurojmë Zotin për hirin e ti, vargjet 28 deri në 53. Së treti, si Maria, ne duhet të falenderojmë Zotin gjithmonë dhe shpesh dhe vazhdimisht për besnikërinë e tij. Vargjet 54 deri në 55. Më së pari, vini re se si lavdia e Zotit është supreme në mendin e saj në këtë lutje. Po ju kujtoj sërish gjendjen e saj, sepse e di që i neglizhojmë këto gjëra dhe i lexojmë ato dhe madje dim pak nga historia, por nuk fokusohemi në to. Ju duhet ta transportoni veten në atë kohë dhe në atë histori, në atë pjesë të botës së asaj kohe. Ajo ishte shtatzën dhe po ashtu e pamartuar. E virgjër ajo ëmbël besnike e pamartuar dhe e perëndishme u përjashtua nga komuniteti i saj. Sa po njerëzit në qytet e vonë re barkun e saj që rritej, gjuhët e tyre filluan të flisnin. Nëse do të rriteshit në një qytet të vogël, do të kuptonit se për çfarë po flasë. Ndaj, kur ajo thot, shpirti im madhëron Zotin dhe fryma im e ngazëllen në Perëndin shpëtimtarin tim, ajo nuk po gëzoj në rrethanat e saj të mrekullueshme, ajo nuk po gëzoj për miqt e saj të ngushtë që po i qëndronin pran, ajo nuk po gëzoj për kënaqësin dhe emocionin e prindërve të saj që ajo ishte shtatzën. A mund të imaginoni reagimin e kulturës në atë kohë? Maria lavdëroi Zotin dhe u gëzua në të, sepse ajo e kishte vendosur të gjithë besimin tek ai. Shpirti i saj, fryma e saj, emocionet e saj, intelekti i saj dhe madje trupi i saj që kishte çekuilibrim emocional në atë kohë, gjithçka në të ishte përfshirë në adhurimin për lëvdimin dhe bekimin e Perëndis që e bekoi atë. Me këtë favor. E di që në basë disa nga ju qofshi këtu në këtë vend ose duke na ndjekur nga mbarë bota dhe që nuk mendoni se keni marrë favor nga Zoti, vërtet nuk keni. Të paktën kështu ndiheni. Ju shikoni rrethanat tuaja, shikoni miqësitë tuaja dhe marrëdhëniet tuaja, shikoni llogarinë tuaj bankare dhe faturat tuaja. Madje shikoni shëndetin tuaj. Edhe nuk ndjeni specifikisht të bekuar tani. Ju lutem, më lejonit ju them. Mos i lejoni rrethana tuaja negative t'ju pengojnë që të shihni favorin e Perëndis për ju. A mund të kem një dëshmitar? Mos i lejoni këto gjendje të përkohshme të ndikojnë negativisht marrëdhënien tuaj me Perëndin. Dhe kjo është arsyeja pse unë dhe ju duhet të adhurojmë Zotin në fitore dhe në dështime. Ne duhet të adhurojmë Zotin në kadjell dhe kur ka re. Ne duhet të adhurojmë Zotin kur sytë tanë shkëlqejnë dhe kur sytë tanë janë të mbushur me lotë. Përse? Nëse jeni përjetësisht të shpëtuar, ju keni favorin e Zotit dhe kaq mjafton. Është thuaj se blasfemi ta thuash këtë në Amerikë. Mjafton? Ne as nuk e dim kuptimin e kësaj fjale.
Mjafton? Po, mjafton. Më lejoni t'ju them diçka që unë besoj me gjithë zemër. Më tregoni dikë jeta në lutje të cilit është fokusuar për të përlëvduar dhe lartësuar Zotin, dhe unë do t'ju tregoj dikë që është i kënaqur dhe plot me gëzim. Më tregoni dikë jeta në lutje të cilit konsumohet për t'i sjell lavdi Zotit, dhe unë do t'ju tregoj dikë që është me të vërtetë i lumtur. Më tregoni dikë jeta në lutje të cilit është fokusuar për të kërkuar mbretërinë e Perëndisë dhe drejtsinë e Tij së pari, dhe unë do t'ju tregoj dikë që është vërtet i plotësuar. Shikoni sërish Marin, sepse nëse ka qenë dikush, të paktën që unë e njoh në histori, nëse është dikush, çdo kush, në të gjithë botën, që kishte të drejtë të shqetësoj dhe merakosej të shtrihej në pluhur, do të ishte kjo grua e re, shtatë zën në adoleshencë. Jeta e saj ishte në fije të perit, mendoni për këtë, jeta e saj ishte në fije të perit, emri i saj ishte njollosur, deri i saj ishte vënë në dyshim dhe ardhmja e saj ishte e dyshimt. Mendoni se keni probleme? Ashtu? Ju keni probleme? Ho, por reagimi i saj ndaj rrethanave na tregon pse Perëndia ka zgjedhur atë nga të gjitha gratë e reja në Izrael në atë kohë, që të ishte nëna e Mesias. Lavdia e Zotit ishte supreme në mendjen e saj. Së dyti, ajo e adhuronte Zotin për hirin e Tij. Hirin e Tij, vargu 48. Sepse ai e shikoi me pëlqim për ulësinë e shërbëtores së Tij, sepse ja tani jetutja të gjithë breza do të më shpallin të lume. Vetëm kaq, do të më shpallin të lume. Dhe këtu vërejmë që ajo e pa veten si një shërbëtore të përullur, një shërbëtore të Zotit. Miqtë e mi, Zoti gjithmonë, sa shumë gjithmonë ka këtu, i jep favor të përullurit. Dhe nuk po flas për atë person që shtiret si përullur. Oh, jam i përullur, ju e dini se për çfarë po flas. Oh, nuk jam i denjë, nuk jam i denjë. Mua më kujtohet një ditë vite më parë, dikush që shërbente në një shërbes, tha, unë nuk jam i denjë, i thash, po bën gjësha ka? Nëse do të mendonim se ishe, ne nuk do të pyesnim. Si që lexova më parë, një person mund të jetë shumë i madhë në sytë e ti për të përdorur nga Zoti, dhe këtu Maria e pranon që edhe guximi i saj, edhe forca e saj përballë këtyre rrethanave shtypse, gjithçka nga hiri. Maria ishte vazhdimisht e vetëdijshme për hirin e Perëndisë, e vetëdijshme për favorin e Zotit, mëshirën e Zotit dhe dhuratën prej Zotit. Nëse filloni ta falenderoni dhe adhuroni Zotin për hirin e Tij, kur nuk do të thoni, oh i mirë unë. Dhe kështu ajo e mbante kokën lartë dhe ecte duke mos druar pavarësisht përshpëritjeve midis gjuhëve të gjata në qytet. Një herë Jezusi, duke përshkruar kuqërinë e Tij, gjon pagzorin. Ai tha, nga të lindurit prej grash nuk ka asnjë profet më të madh se gjon pagzori. Dhe kur mendoni për këtë, ky njeri nuk duke i mirë, nuk mbante erët mirë, nuk fliste mirë. Dhe prap Jezus i tha, s'ka më të madhë. Pse? Në fakt, përgjigje na e jep vetë Gjon Pagzori, te kapitulli 3 i Ungjillit sipas Gjonit vargu 30. Ai duhet të rritet dhe unë të zvoglohem. Miqtë e mi, madhështia e vetme që Maria kishte, ishte në përulësinë e saj, tek vargjet 51 dhe 52. Ajo tha, ai veproi pushtetshëm me krahun e vet. Ish përndahu mendje më dhejnë në mendimet e zemrave të tyre. I përmbysi pushtetarët nga fronet e tyre dhe i ngriti të përullurit. Ju duhet të pyesni se nga dolën gjithë ata tiranë, përgjatë historisë që nga Nebukadnetsari deri tek Aleksandri i Madh, Cezari, Hitleri, Mussolini, të gjithë ata që e ngritën veten në fuqi dhe menduan se ishin të pamposhtur, ata janë të gjithë të vdekur dhe duke u djegur në ferr. E prap, pas më shumë se 2000 vjetësh, kjo virgjëresh adoleshente e përulur vazhdon të imitohet.
Së fundmi kam zbuluar të paktën 27 shumë lloj shmëri ose variacione të emrit Mari. Besimi i saj, virtyti i saj, e di që më dëgjua ta thosha, më pëlqen mënyra se si Perëndia e kthen historinë përmbys. Dhe në kulmin e perandorisë romake, Cezari ishte gjithçka, apostulli Pal ishte një hiq, dhe sot ne e quajmë fëmijët tan Pal, por qend Cezar. Perëndia e jep hir të përulurit dhe e ul krenarin. Gjëja e tretë që shohim në lutjen e adhurimit të Marisë. Ajo e adhuroi Perëndin për besnikërinë e tij. Kur ka qenë era e fundit që e keni falendëruar Zotin për besnikërinë e tij? Ai e përtëriti premtimin e tij, ai ia dha Abrahamit, Isakut, Jakobit me gjithë të lashët, Perëndia vazhdoi të theksonte dhe përsëriste që Mesia do të vinte përmes linjës së Jakobit. Dhe 2000 vjet pas Jakobit, thuhet se 2000 vjet midis Jakobit dhe Marisë, 2000 vjet pas ai përtëriti atë premtim shumë herë, besnikëria e Perëndisë. Ndaj premtimit të tij është përmbushur në këtë adoleshente të përulur. Premtimi që i bëri Jakobit. Edhe kur populli i Perëndisë u bëi paduruar dhe u soll keq ndaj Zotit, lexoni për këtë në Dhjatën e Vjetër, ata fajsuan Zotin për mosbesnikëri. Prapa ai mbajti premtimet e tij. Miqtë mi, më dëgjoni, Zoti do t'i mbaj gjithmonë premtimet e tij. Dëgjoni se çfarë tha ajo. I mbushi me të mira të uriturit dhe i ktheu duar bosh të pasurit. Ai e ndihmoi Jakobin ose Izraelin, shërbëtorin e vet duke i kujtuar mëshirën e tij, ashtu si u pati deklaruar e tërve tan Abrahamit dhe pasardhjes së tij. Ai i premtoi Abrahamit dhe Sarës që ata do të kishin një djalë edhe në moshë të fyer, 25 vjet më vonë ai e mbajti atë premtim. Ai i premtoi Mojsiut se ai do ta çliron dhe popullin e vet nga skllavëria e Egjiptit drejt tokës së premtuar 45 vite më vonë, ai e përmbushi atë premtim. Shekull pas shekulli, nga zana fjella të Malakia, Perëndia premtoi të dërgonte Mesian dhe në përmbushje të kohës, Jezusi u lind nga një e virgjër e pastër. E virgjëra Mari mbajti dhe personifikoi përmbushjen e premtimit të Perëndisë për racën njerëzore. Ajo po thoshte, si rezultat përmes fjalëve të himnit, Perëndia gjithmonë i mban premtimet e tij, le ta themi bashkë. Më lejoni t'ju bëj këtë pyetje. A jeni gati të besoni se Zoti i mban premtimet e tij për ju? A jeni të gatshëm të besoni edhe kur nuk shihni asnjë provë? A jeni gati t'i besoni? A jeni të gatshëm ta lartësoni dhe lavdëroni emrin e tij mbi gjithçka? Duke pritur. A jeni të gatshëm të dëshmoni për hirin dhe mëshirën e tij, për besnikërinë e tij? Madje edhe kur gjërat shkojnë keq, edhe kur gjërat shkojnë mbrapsht, edhe kur rrethanat tuaja nuk janë të favorshme, ju keni favorin e Zotit. Amen. Le të ngrihemi së bashku. Ne do të themi një lutje shumë të shkurtër e të thjeshtë. Ne do të lutemi së bashku dhe shpresoj që të ngrini zërat tuaj dhe qielli le ta dëgjoj dhe djalli le të dëgjoj. Le të lutemi. Është lutja e centurionit. Unë do t'a themi pari dhe pasaj do t'a themi bashk. Zot, unë besoj, ndihmo mos besimin tim. Le t'a themi së bashku. Zot,